Buongiorno cari miei amici italiani, oggi continuiamo ancora con una conversazione in albanese per principianti. La conversazione che ho preparato per voi oggi è arrivare in albergo. Quindi cominciamo. Vediamo prima una panoramica delle parole. Amuntiun di moi? Amuntiun di moi? Posso aiutarla? Zoma, Zoma, la stanza. Të bëj një rezervim. Të bëj një rezervim. Fare una prenotazione. Nata, nata, la notte. Qëndroi, qëndroi, restare. Apo jo? Apo jo? Vërtet? Vërtet? O no? Vero? Tualeti. Tualeti. Il bagno. In albanese noi usiamo anche la parola bagno, però è molto più bello usare la parola tualeti. Frigoriferi. Frigoriferi. Il frigo. Mëngjesi, mëngjesi, la colazione, natën e mirë, natën e mirë, buonanotte. Chelsea, Chelsea, la chiave. Adesso vediamo la conversazione. Arrivare in albergo. Mirëmëngjes, a mund t'ju ndihmoj? Mirëmëngjes, a mund t'ju ndihmoj? Buongiorno, posso aiutarla? Po, dua një dhomë. Po, dua një dhomë. Sì, vorrei una stanza. A keni rezervim? A keni rezervim? Ha una prenotazione? Po, kam bërë një rezervim për trenet. Po, kam bërë një rezervim për trenet. Sì, ho fatto una prenotazione per trenoti. Ho prenotato per trenoti. Ok, a mund të më thoni emrin, ju lutem? Ok, a mund të më thoni emrin, ju lutem? Bene, mi può dire il suo nome, per favore? Viola, Viola Gilbegaj. Faleminderit shumë. Ju do të qëndroni deri të hënën, apo jo? Faleminderit shumë. Ju do të qëndroni deri të hënën, apo jo? Grazie mille. Lei rimane fino il lunedì, vero? Po, vërtet. Po, vërtet. Sì, vero. Një dhomë me një krevat të madh dhe një tualet? Një dhomë me një krevat të madh e një tualet. Una stanza con un letto grande ed un bagno? Po, do të doja edhe një frigorifer të vogël. Po, do të doja edhe një frigorifer të vogël. Sì, vorrei avere anche un piccolo frigo. Zogn, frigoriferi është i përfshirë. Zogn, frigoriferi është i përfshirë. Signora, il frigo è incluso. Faleminderit. Kur është mëngjesi? Faleminderit. Kur është mëngjesi? Grazie. Quando è la colazione? Mëngjesi do të serviret nga ora 8 deri në orën 11. Mëngjesi do të serviret nga ora 8 deri në orën 11. La colazione sarà servita dalle 8 fino alle 11. Perfect! Faleminderit shumë! Perfect! Faleminderit shumë! Perfetto! Grazie mille! Faleminderit juve! Ja ku e keni Chelsea! Faleminderit juve! Ja ku e keni Chelsea! Grazie a lei! Ecco qui la chiave. Po dhoma ime, ku është?
doma ime, ku është? La mia stanza dov'è? Ju keni dhomën numër 14 në fund të korridorit. Ju keni dhomën numër 14 në fund të korridorit. Lei ha la stanza numero 14 in fondo al corridoio. Faleminderit, natën e mirë. Faleminderit, natën e mirë. Grazie, buonanotte. Natën e mirë. Shijojeni qëndrimin tuaj në hotelin tonë. Natën e mirë. Shijojeni qëndrimin tuaj në hotelin tonë. Buonanotte. Buona permanenza nel nostro albergo. Questa era la conversazione per oggi. Se vi piacciono i miei video, iscriviti sul mio canale Viola GJ o anche la pagina Facebook Let's Learn Albanian, o gruppo Facebook Learn Albanian with Viola, Instagram Learn Albanian with Viola, Twitter Al with Viola e se volete scrivermi per qualsiasi cosa, email gilbegai@gmail.com. Grazie mille e grazie per seguirmi sempre. Mirupafshi! Ciao!